në spitalin e PES? Unë nuk pres, sepse Zoti Vitia ka dhonë kreç ka ka mujt me dhonë për sektorin e shëndetësis. Në më thonë, në ato fillimet e para, në qeverin kurtin ne, në fillimet e qeverisë e kurtit 2, dhe lëshimi, në më thonë, në periudhën matë keqet të mundshme në mes të pandemis dhe kandidimi ti për kryetar të komunës e Prishtinës, do të thotë mjaft, dhe tash prap rikthimi pasi që ai veç u avansuar në një laborator privat duke qenë shef i atij laboratorit privat. Ku duhet t'i japë dorë se ku duhet t'i japë se smundet me qenë edhe drejtor atje dhe po është konflikt interesi dhe është edhe ministër edhe me udhëheqës është konflikt interesi sepse të njëjtën kohë kur unë jam bërë deputet e kam qenë ushtruese detyrës së kryeinspektorës për shëndetësi dhe është dashtë jo më dhomë me pezullu punën deri në rikthim derisa nuk zgjedhe më deputete dhe tash nuk ka të drejt me lut dy funksionet që është e pamundshme sikurse Zoti Kurti gjithë këtë kopa në mungesë të ministrit po edhe para edhe në pranitë të ministrit të mëparshëm që ishte Rifat Latifi e pas zgjedh veten në një farë forme edhe ministër të shëndetësisë po që në fakt dështoj edhe Zoti Kurti në menaxhimin e shëndetësisë. I përmendët dy ligjet më herët shumë të diskutueshme të kundërshuara nga opozita, por që po i prezantojnë si sukses qeveria, më dhe thotë që pra ligji për paga do të shpallet shumë shpejt në gazetën zyrtare, mund të hyjë në fuqi që me një shkurt pra të marrin me ndryshim pagat shërbisit publik. Ju e dini që ne si Alonës kemi qenë matë zëshëm për ligjën e pagave dhe kemi kërkuar që sa ma shpejt të sillet në kuvendin e Kosovës edhe kemi pasën në plan me votuar ligjën e pagave sepse kemi bërë zhurë mjaft me usjell në kuvend dhe tash mos lejimi që këto dy ligjët të trajtohen si pas procedurave parlamentare në gotëshe